Ndryshimet e kodit zgjedhor që u miratuan pas mesnatë në kuvend, me të cilat tani kontestohen 39.000 votues kryesisht shqiptar, nuk i pëlqyen nën kryetarit të parlamentit Rafiz Aliti. Madje i mbrëm ishte edhe deputeti më i zënshëm me kritika dhe kundër ndryshimeve të propozuara. Aliti, i cili mbrëm ishte edhe kundër qëndrimeve të Partisë së Bashkimit Demokratik për Integrim, tha se ky vendim ka prapavi politike e partijake që shkon në dëm të shqiptarve. Shkaku i gjithë kësaj hallakame sipas Alitit është moskoordinimi i përfaqësuesit të partisë në takimet e përzhinës me strukturat e larta dhe deputetët e saj në kuvend për të ditë se çka u fol në ato negociata. Po vetvetiu që numri i shqiptarëve në këta 40.000, do të thoja është diku 26.000, do të thotë më të dëmtuar në këtë rast dalin shqiptarët. Duhet kjetë parasysh se nëse një pjesë e tyre nuk do të paraqiten te Komisioni Shtetëror Zgjedhor, ato do të fshihen nga listat zgjedhore. Pasi që deputetët, po edhe unë, nuk kemi qenë të informuar në kohë për marrëveshjen të cilën kanë bërë katër subjektet politike më të mëdha, them s'kam qenë unë i informuar, nuk kanë qenë deputetët e informuar, por nuk kanë qenë atë strukturat partijake të informuar. Kështu që unë, për atë që kom votu kundër këti propozim ligji, jam i gatshëm të jap llogari para organeve partijake, para elektoratit. Petar Shiligov nga LSDM-ja, i cili propozoi këtë ligj, thotë se akuzat që u bën nga Eliti kinë se ndryshimet e kodit zgjedhor janë antishqiptare, janë të pa baza. A i krahason të dy listat të cilat duhet të vërtetohen, atë me 171.500 votues për të cilat thotë se janë shumicë votues Maqedonas, me atë 39.502 ku shumica mendohet të jenë shqiptarë të diasporës. Nuk e di se cili është spini që po e përdorin ata. BDI-s dhe PDSH-s ju konvenon të thonë se LSDM-ja është antishqiptare, gjë që nuk është e saktë. Nëse ata i shikojnë 171.000 që janë të kontestueshëm në njësinë zgjedhore 2 dhe në 6, në të cilat zona graviton shumica shqiptare, ka rreth 80.000 njerëz që përsëri nuk do të thotë se të gjithë janë shqiptar. Pra do të thotë 80.000 të kontestueshëm, por ku mbetin edhe 100.000 të tjerë? Pra në njësi tjera zgjedhore me pakicë shqiptare. Këto ndryshime ishin pjesë e marrëveshjes më të re mes katër partive politike, ndërsa me to parashihet që Komisioni Shtetëror Zgjedhor të mund të fshijë nga lista zgjedhore 39.502 votues, të cilët konsiderohen si të kontestueshëm, përderisa nuk paraqiten në afatin e parashikuar. Ndërsa në listat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, emrat e këtyre 39.502 votuesve të kontestueshëm do të shpallën të mërkurën që vjen. Në vit e njëjtë me Alitin ishin edhe Roza Topuzovska-Kareska dhe Solza Gërçeva, të dyja këto deputetët të pavarura, ndërsa i përmbajtur ishte Pavle Trajanov nga Lidhja Demokrate.